Jehona nominimit të fort me Soltes dhe Kjarës kam bërritur dhe në Kanada. Fituesi Big Brother Canada, Kevin Jacobs, nga i cili Luizi frymzohet për planet e ti, ka një koment për atë që po ndodh. Në një video të postuar në rrjetet sociale, Kevin thosë se duhet të shpëtohet Kjara, pasi në këtë mënyrë shpëtohet edhe Luizi. Ai nuk e ka ide se çfarë po bën Luizi në lojë, por aludon se e gjitha kjo mund të jetë një strategji e tij. Kevin Jacobs, prit papritur u bë kryefjala e lajmeve në Shqipëri, pasi Luizi e përmendi në lojën që bëri për të çuar në nominim veten, Kristin dhe Armaldon.